Mirë mbroma, mirë mbroma dhe mirë se vini në Boom. Mirë mbroma, mirë mbroma. Si që nge veshur si unë, moj? Me une? Apo. Jam veshur me kuadrata. Mire ke bër, mire ke bër. Ti siguri pas ke merre, ti që nge veshur me topa, shokufjori, me topa. Rozi, mos të merri me detaje, se e thash kot sa për të hyrë në bisedë. Shokufjori, kjo protesta e sot, me si të duk ty se kisha në mendje duhet pikërisht, pysja. Pikërisht për protestën do të pyesja, kujdesi në rast tirolapsi. Si të duk ti protesta? Oh, si më duk mirë, me e veshur mirë. Po sikur nuk për ti të si duk mirë. Se ti ke veshje speciale për të dalë në protestë? Po, gjithmonë. Harrova unë që je business woman ti, moj. Qepenin ti, Rozi? E mbylla, e mbylla dhe s'kam tërmën të hapë. Do t'jap lekët e mija që me zorin dhjerë shteti. Do pse t'jap? Shteti ka plot lekë, qeveritarët kam plot lekë, vetëm ne s'kemi. Do me thënë, edhe ti je kundër kësaj skemës të TVSH-së. Sigurisht jam kundër. Biznesi vogël je më rënd, një e mirë mua, o zoti matë, po do e vazhdosh gjatë këtë mbyllin e qepenit? Dere sa mos mi marrin lekët, shoku fjori. Ashtu, ja të shojim pak, si shkoj protesta e bizneseve të vogla sot, qëfar ndodhi, a unë mbyllën qepenat, a su mbyllën qepenat, sa zgjati protesta, a shkoj e qetë, apo pati edhe ndo një rëmuj të vogël, të shojim pak, si shkoj protesta sot. Qytetari nuk ka më besim të këtë e bukura. Ju pëshini vetë me së duhet të këtë bëbë. Zotri, ju keni subjekt, jeni blerës? Jo, jo, nuk jam blerës, jo. Ke subjekt? Jo, jo, asë një jesë. Ti është tje? Ti është për të kuptuar situatën, no? Nuk... Situatë është bere me lëngë se mi shumëru. Zotri, ju jeni blerës? Jo, jam shitës. E keni mbyllur dyqanin tuaj? Jo, se mbyllë. Përse? Nuk dua. E ngritën zërin, no? A, e ngritën edhe shumë mirë bënë, no? Sepse në fund të fundit protesta kanë të drejtë të bëjnë të gjithë. Edhe biznesmenët, Rozi, edhe bizneset e vogla kanë të drejtë të protestojnë. E rëndësishme është që në këtë vënd ngrihet zëri. Vetëm, sikur janë bërë shumë protesta, një protest në kukës, një protest në bashkë, një protest... E ngrej unë zërin, i them të gjithve, se ne duhemi dhe ko pun ka marrë fund sa bjen të tërë gjamat e ora njuzit. Të përqeu, apo më do t'i fare, se nuk ka lidhje fare kjo me protestën, Rozi. Ti proteston edhe kur dashuron me motër, po gabim bën, duhet të tregohesh më e qetë, më e qetë, sepse ka edhe forma qytetare të protestës, si që ishte kjo e sot, mja mjafton të mbyllësh qepenin. Shoku fjori, as i gom nuk u dosh dhe mua më bëri çudi. Ha, mo, ja. Si nuk u dosh i gom, të pak të dhe kishe djegur gomat i bicikletave. Rozi, bën mirë të angresh qepenin, se ti e pe që protesta vetëm një orë zgjati. Të angresh? Shu që, po sigurisht, vetëm që më duket se ky vend është bërë për t'ja mbyllur qepenin një herë mirë, sepse sikur jemi të pa shpresë, Rozi, ha? Na mbytën protesta dhe nuk është shenjë mirë, protesta kudo. Ne thjesht pasqyrojmë se çfarë ndodh në këtë vend, Rozi. Janë të tjerë ata që duhet të reflektojnë, duhet të reagojnë, dhe mbi të gjitha duhet t'ua lehtësojnë jetën qytetarëve, sepse në këtë vend duhet të marrësh një shpërblim për vështirësi jetese, Rozi. Na ka hedhur Zoti këtu në Shqipëri. Po, në këtë vend duhet marrësh shpërblim se je shqiptar. Pikërisht, pikërisht, po të kalojmë pak në Itali. Pse u mërzitet ti në Shqipëri që do të ikësh në Itali? Po të shkojmë pak në Itali, moj. E një Angelon ti? Angelon? Angelin thua ti, kom shumë ti. Jo, eurodeputetin, moj, eurodeputetin. Ka bërë një gjestë, Rozi, që mua më la pa fjalë. Stiamo per andare a recapitare questo messaggio, questo cartello al criminale che 10 giorni fa è entrato in una proprietà privata a Casteggio. La barriera dopo 10 giorni si trova qui al San Matteo, al sesto piano del San Matteo, dove abbiamo la chirurgia generale. Abbiamo la chirurgia generale 10 giorni che hanno dato a lui le migliori cure, perché parliamo
di una struttura di eccellenza della sanità lombarda. Le migliori cure gli sono state date al costo di 6.500 euro, cioè il gesto criminale di questo criminale albanese è costato qualcosa come 6.500. E volevo lasciare questo promemoria, che mi auguro che per lei possa essere qualcosa di importante. Il suo gesto è costato purtroppo ai contribuenti italiani 6.500 euro. Lei non può e non deve permettersi di entrare in una proprietà privata per togliere qualcosa che è di questo cittadino. E chiedere scusa perché oggi tutti i cittadini italiani hanno speso per lei 6.500 euro salvandole la vita. Ne hanno salvato la vita, lei quel gesto non lo deve ripetere, lei su quel gesto ci deve riflettere, lei su quel gesto deve chiedere scusa. Non può stare in un paese come l'Italia è un bellissimo paese, ha bisogno di gente che ha voglia di lavorare, ha bisogno di gente che ha voglia di contribuire, non ha bisogno di delinquenti. Non stia in Italia se hai mente di delinquere. Se hai mente di delinquere torni in Albania. Se hai mente di essere persona seria, posso venire fatto entrare? Grazie. Ne fiale gli dopo nostro. Sì. Ah, noi è per moi, è per cui tu metti pancarta qui ero deputati, Mali ne cui tu roci. Ora ascolt, ma Mali ne la lirit moi cur drejton te mjafti. Sa cui te sto gjat ke ne ti. La liri ne mjafti. Dobot la liri, sigur është mbushur pak. Po, un Rozi jam për diçka tjetër. Un them që çdo grabit si shqiptar, si huaj duhet të dal para drejtësisë dhe të marri dënimin e merituar, se këto skenat patetike edhe populiste sigur nuk i shkojnë shumë një euro deputeti Rozi, apo nuk është kështu? Ka edhe shqiptar që grabisin, po ka edhe shqiptar që kanë ngritur biznese shumë të mëdha, ose që punojnë me ndershmëri, që madje kanë punësuar edhe shtetas italian. Një sekond që kujtoj pra ka... që madje kanë fituar dhe Sanremo. Sigurisht Rozi ka plot shqiptar të suksesshëm. Ndaj zoti eurodeputet le ti bëjnë lëvizjet ekstremiste të tilla shfaqe nxitse apo jo Rozi? Ke shumë të drejtë ku Fiori, ke shumë të drejtë. Kështu mendoj unë, me këtë time. Më shumë mirë mendon ti, kështu mendoj dhe unë shoku Fiori. Domethënë jemi dy. A pa. Çifti simpatik. Aman, të kalojmë në një tjetër temë, ë? Ta lëmë një anë eurodeputetin. Kalojmë se mos kemi punë tjetër. Donte të bëjë lajm dhe ja arriti qëllimit, përderisa e komentuam edhe ne këtu. Sigurisht. Të flasim pak për Evropën. Ti e di që ne mezi po presim të hapen negociatat. Unë ja, kam gjithë të koqë rritë e dera me kazan. Vetëm ai, lideri global, sa herë ka thënë, do qele negociatat, po deri tani kam betur në tentativë. Deri tani, Shoku Fiori, është qelur vetëm kënga Chelsea Gonçë Dashuria. Asë gjithë tjetër. Pikërisht. Tani, drejt Evropës do shkojmë, po ka edhe disa kushte për të hyrë në Evropë. Po, ja, për shumbull, martesat gej, ti e pro apo kundër martesave gej, Rozi? Si Dolce Gabbana me... Dolce... Po, Dolce dhe Gabbana. Dolce... Po mirë më duken mua, ato qarë kanë më pëlqenjë të dy. Të pëlqenjë, po mirë. Se mos do fleme ata unë. Ja të shojnë pak shqiptarët, janë pro apo kundër martesave gej? Tani duhem pyetur Shoku Fiori, se këto janë kërkesa që i kërkon bëjë, ja s'kemi që bëjmë le tani. Sigurisht, më sigurisht. Po hapet rruga për miratimin e martesave gej. Mendoni që e kemi të hapur dhe rrugën për Europë? E kemi dëgjuar në televizion. Sigurisht Saliu i kishin kërkuar si një kusht ta Saliu që Europa i kërkon dhe shqiptare për gejt. E pranuan këta personalisht, nuk o ta pranoj, po o ta pranoj për arsye se ashtu do gjithë Europa. Me këto veprime që po bëhen është në qikësi e vështirë. Qa është këpë të dhikë mëja? Qa Europë e mi, qa Europë, në Europë jemi në mërinë, jemi në... Po hapen rrugët për miratimin e martesave gej. Mendoni që do na hapen rrugët dhe për në bashkimin Europian? Deri sa ata jetojnë në këtë shoqërinë, duhet bëhet ajo punë. Besoj se kemi të hapur. Inshallah do na hapet. Pyetja është për këto martesat gej. Jo. Qa martesë janë këtë? Gej. Ne të pojtë dalim do të këshu, do të fillojnë dalin na gej. Ikë me të ujtë e me gjithë. Mendojnë që do na hapi rrugët Europa? Jo. Sepse duhet edhe plazhi i Lëkurikëve ta bësh, pastaj do të pranoj Evropën ti. Nuk të pranoj Evropën ti ndryshe. Po se pa. Po se do shkej, do kesh shpinë publike, pastaj Evropa do të pranoj ti. Po se pa të këto Evropa nuk të pranon. Po unë s'na ka thënë kjo njerëz. Kur
flet populli Rozi, ne të tjerët vetëm? Ne rrim. Heshtim o heshtim, heshtim. Ne do të shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak në Boom. Ti e di, Rozi, që në vëndin tonë funksionojnë edhe ligjet e shtetit, por edhe ligjet e kanunit? Si, një, për nësi kur të hapnim negociata për antarësim, më shoku Fiori, që janë këto ligje dhe të kanunit dhe të shtetit? A, kanuni? Ja. Ja, Rozi, se ka zona në Shqipëri që funksionojnë dhe me kanun. Mirë po, në këtë vënd, ku na ka hedhur neve Zoti, ndodhë që as me ligjet e shtetit dhe as me ligjet e kanunit nuk arrin të gjesh drejtësi. Ashtu, dhe ne sot do të vërtetojmë duke sjell historin e Shan Kolkotës nga Zhej i Mamurasit në bashkin e Kurbinit. Ka 36 vendime gjyqësore proti. Ka proti edhe vendimin si pas zakoneve. Dhe sërisht nuk arrin dot të marrë pronën e ti. Miqtë e emisionit Boom, ne sot kemi ardhur në fshatin Zhej të bashkisë së Mamurasit. Historia që do të prezantojmë është një histori shumë interesante, e cila në fakt prej vitesh nuk është zgjidhur dot, as me ligj dhe as me kanun. Por më shumë do të dëgjojmë zotin Shan Koltota, që është njëkohësisht edhe denoncuesi. Fshishëm 90 e morë me zakonin, me burnin të katunit, mi kom përdhë në benë katunit, kësaj toke. I këmë bërë në benë, kënë shtok e gjyshit e babës dhe imi, sëtë mi ligjin 7500. Pra këtu kënë gjënë shumë shokë dhe hikën dhe meri njëri vetëm gjithë mamli. Ky person absolutisht nuk binet për asilë problemi, as me zakonin, as me ligjin. Më ka denëncu 30 e sa herë ka denëncu absolutisht i dokument marë së në ka, e këmë marë unë. Në pjesë e pjesa imi dhe s'ka pëse e ne pëkusht, pjesën e tokës time, gjyshës, babës e tim dhe me ligjën 7501. Ky shtet nuk po vend zemën fare me ligjët që banë, si prodhon vetë, nuk po i zbaton. Tashti, unë jem drejtu medis, se s'kam rrugë dalje, për të ma zbatu, këtë lëj vendimi, që unë të shkej në tokët e mija, në pjesën dhe pa nga të rest fëmijës dhe ajë. Kena shku deri në zhgatë në lartë, deri në zhgatë në lartë, a morë forë spreme. E jenë 37 vendime, 36 vendime. Atje. Po e funit të është që është gjykata lartë dhe 7 herë vendim në gjykatën e apelit. Qartë, ju një kohësisht keni nxjerrë dhe urdhra ekzekutimi, apo jo? Po, për ekzekutimit dy privat kanë arë disa herë këtu dhe nuk ka pushtet në shteti. Disa herë ka në policia dhe jemi njohës për pushtetin, për policin, që më ka pushtet, për nuk ka pushtet shteti me mjete. Tani ky zotria ka një shtëpi apo dy shtëpi në tokën tënde? Ka dy shtëpi në tokën time. Cilat janë? Po, kjo është shtëpi e vjetër që është bërë me vjen e vend. I takojnë 300 metra si pas ligjit shtetit shqiptar. Ajo tjetër që e ka bërë pa le, pas i lej dokument, i kam tonë dokumentat dhe tonë gjyqit dhe më bërë për që ta. Dhe tokë e keni ju? Tokë është i po. Dhe unë kërkoj që me çdo kusht, me çdo burni, me çdo njerëzi që të me çdo fmi, që e të largot nga shtëpi e vjetër, shkoj ke shpire, a i pun vetë, më pun. Pra, ju kërkoni të fishet vetëm shtëpi e vjetër, vetëm shtëpi e reja keni falur mbi tokën tuaj. Po ja kam fal. Ja kam fal, ja fal me gjithë shpirt. Vetëm të ishi shtëpinë vjetër që të hekëm nga tresën e fëmijës. Si ai si unë. Po çfarë ka thënë ai për këtë? Absolutisht nuk rrorë fare, thotë të mia dhe në skuad rrugë dalje. I do të dyja. Po i do të dyja. Pra, Fiori, zotria ka thënë baje njërën pjesë, madje të japë dhe pagesë me që ke ndërtuar në tokën tima. Pikërisht pra, dhe thash, 36 vendime gjyqësore proti, me të drejtë zakonore proti, dhe sërish vuan prej vitesh zoti Shan Kolkota. Të ndjekim pak palën tjetër, çfarë thot pala tjetër? Thank you.
Në situatën që ju ndodheni, e keni menduar që më e mira e mundshme do të ishte që edhe me zakon, por edhe me ligj, të gjenit një zgjidhje të përbashkët? E kemi kërku disa herë, pa e nuk e pranë. Kjo prona këtu është e juaj apo jo? Jo. Kush e ka ndërtuar? Këta e kena ndërtu? E pra, ju e keni ndërtuar, e pra, ndër po them. Atëherë, në... Po kjo prona e kujtë është të një? Kjo është një fisit tjetër, po e kemi blejt na. Oke, kuptoj, e keni blejt, po tani me vendime gjyqësore, po. E ka pala tjetër, tani aktualisht. Nga vendime gjyqësore, se si janë të shku vendime gjyqësore, vetëm ai si janë nalt e paft, se kush nuk atë e po kush. Pra ju thoni që vendimet gjyqësore nuk janë të drejta? Ki ka pritësh, jo nuk janë të drejta absolutisht asnjë. Ka dalë një vendim për prishje. Ka vendim për prishje këtu se çka ka bë kjo këtu? Ku kam zonën gjokë? Po ka vendim për prishje. Po ka sepse për një dëlim me 500 tokë. Zotria tha që un i kam dhënë një i kam ofruar një zgjidhje. Po. Që të shëmbet shtëpia e vjetër dhe të qëndroj shtëpia e re. Ju pse s'keni rënë të paktën dakordsi për këtë gjë, që të paktën mos i humbisni të dyja shtëpitë? Pse si që kështë i unë pas dy shpejtë une? Po si do t'i mbrosh? Sepse ligji... Si do t'i mbrosh? Po do t'i mbrosh unë, nuk... A mos ka zënë tërtoarin? Shekua ka... Po ke zënë pronën e ati, moj nënë, se aji e ka marrë me letra tani. Ti do që t'a prishës të? Po t'a prishën dhe shtëpinë, pëse s'ka gjukat më nëllë, e po prapaj. Pra ju nuk bini në konsensus, që të prishën të vjetra dhe të... Nuk pranoni. Nuk prano, burri ka thonë, shpinë ma paguj, shpinë se e kam bo me dirës, shpinë ma paguj, sa metra tokë, të shojun këtu se e kam ble me lek tokën une. Tokën si kam këtu, i dëllim në dalta, i 100 metra në dalta, 500 metra, i ka thonë me mashu këtu poshtë. Tani shoku Flori të qartësohemi. Të vazhdoj unë të arsyetoj si më parë apo më çto të kanunit, të hapim kanunin një herë. Ne kemi ligjet e shtetit të tua kanuni. Kanuni është për në muze më Rozi. Po pse më? Po jo, më jo. Unë pavarësisht se unë përmenda çfarë edhe të drejtën zakonore, por ky libër është për në muze, sepse në këtë vend funksionojnë ligjet e shtetit. Do thuash ti zoti Shan Kolkota nuk po gjen të drejtën e tij. Po në këtë vend funksionojnë apo nuk funksionojnë, desha të thoja. Të kishin funksionuar, nuk do kishte ardhur në redaksin e Bumit. Por si fillim kemi shkuar tek inspektoriati i mbrojtjes së territorit në Kurbin. Të shohim pak se çfarë na kanë thënë atje. Do t'i drejtojmë tani inspektoriatit të mbrojtjes së territorit në bashkinë e Kurbinit, ta pyesim se pse nuk po ekzekutohet vendimi i gjykatës i marrë që nga viti 2010 për zotin Shan Koltota në lidhje me prishjen e objektit i cili është një objekt pa leje ndërtuar mbi pronën e këtij të fundit. Jemi njohur domethënë me problematike në rastet që fjalë nëpërmjet kërkesave një pas njëherë domethënë të zyrës përmbarimore Kurbin për ekzekutimin e urdhrit të ekzekutimit numër 28808 datë 22/12/2010 gjykatës shkallës parë Kurbin ndaj dëbitorit Gjet Preng Momdi. Ne kemi marrë pjesë në një pjesë në një datë që ishte caktuar për ekzekutim me trupa nga ana e inspektoriatit të mbrojtjes territorit vendor, si dhe nga policia bashkiake dhe nga njësia administrative Mamurës, siç ne ishte kërkuar në kërkesën asaj kohe. Por ne i kemi patën bërë të qartë, domethënë zyrës përmbarimore Kurbin që ne nuk disponojmë mjete dhe për këtë pjesë ato ishin drejtuar IKMT-s në Tiranë për mbështetje. Atë ditë ekzekutimi dështoi për shkak IKMT-ja nuk erdhi në mbështetje dhe ne mjete nuk kishim. Zyra përmbarimore na është drejtuar sërish me kërkesa të një pasnjëshme si ne ashtu edhe IKMT-s Tiranë. Ne si inspektoriat nuk i disponojmë këto mjete për arsye domethënë edhe se objekti është një sipërfaqe dhe vëllimi konsiderueshëm. Edhe mund të kërkoj edhe ndërhyrje, domethënë me lënd plasë. Dhe për këtë arsye jemi drejtuar domethënë si fillimisht kryetarit të bashkisë që në zbatim të nenit 4 të ligjit 97-80 të pajisemi me mjetet dhe makineritë e nevojshme për ekzekutimin e vendimeve dhe mbështetjen nga policia bashkiake. Por Inspektoriati i Mbrojtjes Vendore i Bashkisë Kurbin nuk i disponon këto mjete. Mi vënë dieni nga zyra përmbarimore bashkëlidhur kërkesave të saj që IKMT-ja i shprehur që këtë çështje mund ta zgjidhë Inspektorati Vendor pasi ato për momentin kanë një program institucional dhe kanë të pamundur ndërhyrje në këto momente. Vendimi i gjykatës i përkiste vitit 2010, që do thotë ka kaluar një periudhë relativisht e gjatë. Relativisht e gjatë. Gati 8 vjetë, dhe mund që kjo që është nuk kam marrë. 8 vjetë për ekzekutim? Për ekzekutim në një vendimi. Shumë apo jo? Relativisht shumë.
Ha, moj. Si, sa vjet ishin shokofjori? 8 vite për të ekzekutuar një vendim. Po, Skënderbeu, shokofjori kishte bërë 6 kështjella për 8 vjet, moj. Jo, moj, të grej, një shtëpi 3 ose 4 katëshe. Po, tani... Tani, shokofjori... Tani të lutem shumë, kanë ndryshuar korat, nuk jemi në kohën e Skënderbeut. Plot 8 vjet për të ekzekutuar një vendim. Të merë. Por... Të shkojmë pak në zyrën përmbarimore. Në Kurbin. Pse nuk ekzekutohen vendimet e gjykatës? Bo, ja ta ndjekim pak. Po ç'bëni ju aty te zyra kotrini apo lozni solitar? Mirë. Kështu ndodhemi pranë zyrës përmbarimore të Kurbinit. Kemi ardhur të kërkojmë një sqarim në lidhje me veprimet përmbarimore të realizuara nga kjo zyrë. Theksojmë që është një zyrë shtetërore, pra përmbarues shtetëror dhe jo privat, për ekzekutimin e këtij vendimi. Kështu të sqarojmë verbalisht, po me mikrofon nuk e bëj sepse kemi një urdhër të drejtorit përgjithshëm, që janë kompetencat e drejtorisë përgjithshme për mbarimin e deklaratave për mediat. Ky dosje ka pasur që në fillim në 2010-ën në zyrën tonë. Pala debitorit, duke qenë se ka pasur bërë kurs të vendimit të gjykatës së apelit, pat marrë një vendim të izollimi në janar të 2011-ës në gjykatën e lartë. Dhe që nga në fillim të 2011-ës deri në tetor të 2013-ës, çështja ka qenë që në gjendje të pezulluar. Sa po ka sjellë kërkesën për i fillim të procedurave të përmbarimit pala kreditore, 2 muaj më mrapa në dhjetor të 2013-s ka bërë kërkesë për tërheq praktikat nga zyra përmbarimit, pra urdhrin e ekzekutimit, ka bërë kërkesë për pushim të urdhrit të ekzekutimit dhe ka dërguar në shërbimin përmbarimor në privat. Nga 2013-a deri në muajin prill-maj të 2017-s ka sjellë dosje në shtetëror, atëherë ka qenë në privat. Pra, nga një 5 i 4 i 17-ës dhe në vim, ka qenë në zyrën tonë për trajtim së çështjes. Është sa tu ekspertja, janë lënë dhe 2 data për ekzekutim në teren. Kemi vajt, por i KMT-ja dhe nuk na mbështeti me mjetes. Në atë ditë që kam bëhyre, protokollu hyre kërkesë unë për mbështetje, që kërkesën që i ka bëjë MT-ja, i KMT-së Tiranës, për ta mbështet me mjetë gjatë ekzekutimit, i kam bërë dhe unë kërkesë, ku ja kam specifiku paraprakisht situatën, tani të konfirmu me zyrtarisht dhe të kërkume edhe nga bashkia atyre që të na mbështesin gjatë kryes veprimeve përmbarimore. Dhe në këtë fazë jemi. Nëse përgjigjja do të jetë sërish e njëjtë, ne kemi të që ne kemi angazhimet tona, planin tonë veprimit dhe nuk e mbështesim dot. Si do ekzekutohet? Nuk besoj se nuk do të na mbështes, por çdo gjë kërkon kohën dhe fatin e vet. Hamoj, e tham dhe pak më parë, 8 vite. Tani, se si do zgjidhet, unë nuk e di, sepse institucionet ja delegojnë përgjegjësit njëri tjetrit. Njëherë duhet ky, njëherë duhet ky, por jo duhet vinë nga Tirana, jo po duhet ndërhyrja këtu, jo po nuk ka ndërhyrë ata të inspektoriatit, jo po ata të IKMT-s, jo po ne si zyrë përmbarimore nuk mbajmë asnjë përgjegjësi, po jo se janë 36 vendime gjyqësore. Stop. E kupton që duhet një zgjidhje, ne po flasim për ligje. Mos më pyet fare, un jam për kanunin, shokufjori. Sa do rritë të presë qeverinë unë? Ja, Ariana e dinte shumë mirë që ti po e mendoje këtë. Ndaj, shkoj dhe takoj pikërisht një prej antarëve të pleqësisë. Dikur, kur kjo çështje hynte në rrugë zakonore për të zgjidhur, njerëzit bënin një betim. Ju e keni bërë betimin kur keni... Bërë betimin e 13 burra dhe e se ka pranur prapë. Bazë zakonit, për t'i dalë hakot gjatë mamlit, arzo, ka që shokt, nërë ta kam qenë edhe unë. Këto dhe e dikun, ka nërdë, dhe e dikun. Po jo, jëtë gjitha gjanët, arzo. Ki ka gjatë mamli një shpi, si mas ati e kam thot me letra, është ti? Edhe ka një shpi, si ajo shpi e do shkatrat, matë fjallë për do shkatru. Ose për ta majt, aj si toma përshem, që ose të ka vërta majt pjesë të vetë, edhe i kanë dhani fashmimi shpisë. Ta shti, shpisë i ishë vazan 15 milion, unë e kom gjobit te, i kom shtu dhe 5 milion për të zhjith konfliktin. Ani, që parë do thotë gjoba në kuptimin e... A, gjoba për të shtu, lekt, sepse kërkohet e matë e praj, e kundështari. Jam shumë vazhdo për qeshtin e tomë, sepse ki e pranej gjobën. Gjatë mamli nuk e pranej këte. Ne nërhim shumë me këto shkoke njoni, shkoke tjetër, shkoke ashtuna, edhe nuk rëndë të ishte problemi edhe i toks, sepse gjeta thote që toket e ka me letra. Fajtor për mu, për qeshe kësaj, anë gjeta se nuk e, për mu, anë gjeta se nuk bje. Të edhe shteti ka gabimet e veta, thamun gabimet e veta, sepse
edhe ai do t'i shikoj mas letrash, se kush ka të drejt. Rruga zakonore ose me kanun, ra. Nuk u zbatoj. Ka raste ende jam kurioze të di ku kanuni gjen zbatim? Ka. Ka se ka të bërdin, ku ka konflikte, bërdinja ajë që e ka pas e manë, ajë që ka pas e se ka zënat nuk e manë asë herë, sepse kërkon me tërhesh e dishka ma tepër. Po nuk do tjetë ajo si tërheki ma tepër, po do të marë e atë shi të konë. Qëse dy palë për nejmë, bashkim prapëna, që këta të rogëlonë, të bjenë, sepse konflikti ka 18 vjetë, konflikti ashtë të shtetë do të me heshe se dikush edhe mund të bandë me nerva. Edhe tjetëri mund shkaktoj vrasje, të shi këto do të me nërhi, ne përshem si në përfajsos do të nërhim që më të shkoj punë dhe ke vrasje. Po kanonin qëfar përsaktonë, kur dështojnë të negociata, me kanon ku shkohet më te? Për të zgjidhur rastin? Atëherë në gjëtë është ti, ka disa rrugë. Përveç nesë përfajsos, ka dhe jashta fshatit përfajsos tjerë. Tjenë përfajsos, jenë të ligjerome, edhe nga shteti. Prisni, se s'ka zgjë për të duar trokitur. Situata këtu bëhet serioze. E dëgjove se çfarë tha zotria, antari plejsisë. Mund të përkejsohet aq shumë situata sa mund të shkoj deri në vrasje. Imagjino, flasim për të tilla probleme në vitin 2018. Shpërfillen vendimet e gjykatës pa pik problemi. Nuk funksionon as e drejta zakonore, nuk funksionon as ligji i shtetit, po flasim për një zotëri që i ka provuar të gjitha, që ka 36 vendime. Është shumë e rënduar. Që me të drejtë zakonore nuk ka gjetur zgjidhje dhe vërtet Rozi që situata është shumë e rënduar. Është me të vërtet për të ardhur keq për vendin tonë, sepse situata po agravohet çdo ditë dhe mendoj që nëse zgjatet kjo çështje, situata do bëhet akoma dhe më rëndë. Mund të marrë edhe jetë njerëzish, Rozi, dhe është vërtet skandaloze. Mos të gjesh, do të drejtën tënde, sepse nuk funksionojnë institucionet ligjë zbatuese në këtë vënd. Por, zotria që ishte antari plejsisë së fshatit, foli edhe për strukturat të tjera letiquaj kanunore, Rozi. Të ndjekim pak se çfarë ndodhë, se përkalojmë sërisht e kanuni, me qënë se për ligje nuk pyet njëri në këtë vënd. Kurbini njihet si zona më e mirë nga njohja e traditave dhe zakoneve shqiptare, edhe atje kemi zgjidhje jashtë zakonisht të mirat problemeve, përfaqësuesi i Kurbinit është njëri me reputacion shumë të lartë nga familja Malçi. Në këtë rast, arsyetimi jam i bindur se do të vijë nga secila palë dhe do të vijë veçanërisht nga pala që ndoshta është dëmtuar nga vendimi gjyqësor, do të vijë mbasi një konsultimi të cilin ne do ta bëjmë dhe me njerëzit e tjerë të fisit, edhe me njerëzit e tjerë të afërm kësaj familje, sepse të dyja palët duhet të ngelen të respektuara në tek njëra tjetra dhe të merret një vendim që asnjërat mos humb në këtë rast për të ndjehet e respektuar nga pala tjetër. Plejësia është futur, ka mbetur në shkallën e parë, ne do të informojmë shkallën e dytë të plejësisë kanonore dhe pastaj do të vinë të gjithë instrumentat e nevojshme do kemi, nëse ata mbeten përsëri në të njëjtën situatë, do të vinë edhe komiteti ynë që quhet gjykata e lartë e paqënit ose gjykata e lartë kanonore. Dua t'ju them që promovojeni të paret idenë dhe strategjinë për ngritjen e gjykatës së lartë kanonore. Në këtë vendim këtu ka qenë Selia Progonit dhe bive të ti Gjini dhe Dimitri që kanë qenë sundimtarët ose më mirë mbreti Progon, Narkond ka qenë ai, por është konsideruar mbreti Progon. Aty ka varët e princërve që janë aty, kjo ka qenë selia e ti dhe aty ka qenë edhe selia e gjykatës së lartë kanonore, ku është kontaktuar her pas here, Lek Dugagjini ka qenë aty, dhe më vonë Shtifën Gjeqovi ka ardhe vizituar disa rronoja dhe mblidhte tagrat kanonore i mblidhte këtu. Dhe në cilin vend është pozicionuar? Ky pozicion quhet në është në zemër të Mirditës, mund në qendër të Mirditës. Wow, gjykatë kanonore në Mirditë.
Po këtu në Shqipëri, në Tiranë kemi neve gjykatë. E ke te bloku. Te bloku funksionon pikërisht gjykata kanonore, Rozi. Po çka me çka, e kupton? Tani shoku Fiori për tokën e Shanos, çu bota tani? Shanos tot. Shanit moj se Shano nuk e kemi nga Vlora, e kemi nga Kurbini, moj Rozi. Po mirë, mirë, bëri një gërm tani dhe ti shoku Fiori. Unë jam, shiko, shoku Fiori kam një mendim, pse mos të ulen 40 rindet bashkë bisedojnë me njëri tjetrin? Se shqiptari me shqiptari merren vesh shoku Fiori. Na mbushë mendjen, na mbushë mendjen. Po ja, pikërisht për këtë që sapo the kishin nevojë moj. Ja, ti thoje ti që të ulen të dy zotërinë të bisedojnë me njëri tjetrin. Po sigurisht, po nuk e zgjidh dot problemin. Zotëria s'do ngelet pa shtëpi, zotëria s'do ngelet i tjetri pa tokë e të merren vesh me njëri tjetrin në shoku Fiori. Të pëlqeu? Më pëlqeu Rozi, po edhe mund ta kishe kursyer frymën, se të ishte kaq e thjeshtë ashtu aty, nuk do ishte drejtuar. Unë jam për bashkëpunim, së Bumit, ë? Unë jam për bashkëpunim. Po ç'të të them, pra nuk funksionojnë institucionet në këtë vënd, se po të funksiononin, do ishte zgjidur, mjafton të zbatohet vendimi i gjykatës, mos ta përkëjsojnë situatën, është vërtet skandaloze që në vitin 2018 një qytetar shqiptar nuk arrin dot të gjejë të drejtën e tij, pavarësisht se ka 36 vendime gjykate pro ti. Kaq kam, Rozi. Duke ju falënderuar që na ndoqët, ne ju lëm takim sërish nesër mbrëmje në orën 19:00, nga unë dhe Fiori, natën e mirë. Natën e mirë, shihemi nesër. Ha, Miroz. Ha, ha, si e gjithë mendja, o zot. U, po ti si ma mërë njërë mendimi.